Ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus me 13 dhe 14 shkurt në Poloni u mbajt një konferencë me shumë rëndësi për lindjen e mesme, një rajon i cili është i përfshirë prej dekadash nga konfliktet. Konferenca u zhvillua dhe organizua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me pjesëmarrës nga shumë lider nga vendet e botës. Një nga organizatorët dhe pjesëmarrësit e kësaj konference është i pranishëm me mua sot në Diplomaticus, është ishte senatori Amerikan Robert Torricelli. Ndjekim një kronik mbi konferencën e zhvilluar në Poloni dhe kthehemi në bisedë. Nën presidenti Amerikan Mike Pence u bëri thirrje aleatëve europian që të tërhiqen nga marrëveshja bërthamore me Iranin e vitit 2015, duke e quajtur Teheranin shtetin kryesor që sponsorizon terrorizmin në botë. Deklarata u bë gjatë konferencës ndërkombëtare për lindjen e mesme në Varshavë të Polonisë. Shtetet e Bashkuara u tërhoqën nga marrëveshja bërthamore e Iranit vitin e kaluar dhe vendosën sanksione ndaj Teheranit. Administrata Trump fillimisht tha se Irani do të ishte fokusi i konferencës së Varshavës, por organizatorët e zgjeruan programin duke përfshirë diskutimin për mosmarrëveshjet izraelito-palestineze dhe luftën kundër grupit Shteti Islamik. Rendi ditës u zgjerua për të rritur pjesëmarrjen veçanërisht nga vendet europiane të cilat po përpiqen të shpëtojnë marrëveshjen bërthamore me Iranin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës u përfaqësuan në këtë konferencë nga zëvendës presidenti Mike Pence, sekretari i shtetit Mike Pompeo dhe avokati i presidentit Donald Trump, Rudy Giuliani. Irani sapo shënoi 40 vjetorin e një revolucioni që solli në pushtet udhëheqësit fetar. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu theksoi rëndësinë e pjesëmarrjes së vendeve arabe në këtë konferencë. Ajo që është e rëndësishme për këtë takim, dhe takimi nuk është sekret, sepse ka shumë prej tyre, është se ky është një takim i hapur me përfaqësuesit e vendeve kryesore arabe që janë ulur së bashku me Izraelin për të avancuar interesin e përbashkët të luftës me Iranin, u shpreh kryeministri izraelit Netanyahu. Ndërkohë, ministri i jashtëm i Iranit akuzoi Shtetet e Bashkuara për presion ndaj vendeve të tjera për të marrë pjesë në konferencë. Shefja e punëve të jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, nuk mori pjesë në takim, por disa vende anëtare dërguan përfaqësuesit e tyre. Kina dhe Rusia gjithashtu qëndruan larg konferencës së Varshavës. Zoti Torricelli, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Zoti Torricelli, cili ishte fokusi kryesor i kësaj konference mbi lindjen e mesme? Well, the Trump administration, like many Americans, has come to the view that Administrata Trump, ashtu si shumë Amerikan, kanë arritur në përfundimin se kemi pritur 40 vite që regjimi iranian të modelohet, por jemi përballur me më shumë terrorizëm, më shumë destabilitet në rajon dhe armiqësi, dhe ka ardhur koha që të përballemi me këtë realitet. Ky problem është motivim kryesor i presidentit amerikan. Pra, Irani ishte fokusi kryesor i kësaj konference? Well, the conference began with a Konferenca nisi me një fokus të tërë mbi Iranin, por iranianët e kundërshtuan dhe konferencës ju dha një emër më i gjerë, por padyshim që diskutimet kryesore ishin se çfarë mund bëj bota për këtë situatë që është në Iran. Why is Middle East so messed up? Pse është lindja e mesme kaq rrëmuj? Oh, I think that's an age-old question. Në fakt kjo është pyetja që bëhet prej dekadash. Kulturat konfliktuale, ngërçi ekonomik, mbetjet e kolonializmit, ideologjitë konfliktuale, mendoj se situata është jashtëzakonisht komplekse. I think it's enormously complex. What are the main challenges in Cilat janë sfidat kryesore në atë rajon? I think the challenge is political stability, but political stability doesn't happen by chance. Mendoj se sfidë kryesore mbetet stabiliteti politik, por stabiliteti politik nuk ndodh rastësisht. Kjo kërkon mundësi ekonomike, kërkon pluralizëm politik dhe padyshim paqe me vendet fqinje, në mënyrë që të mos ngrihen instiktet më të këqija politike të despotëve. Mr. Torricelli, ju përmendet Iranin. Cila ishte kërkesa kryesore e konferencës ndaj këtij vendi? Well, of course, I don't speak for the Trump administration, but I think my government, I think my government's principal demand would be that they stop their export of terrorism. Unë nuk flas në emër të administratës Trump, por kërkesa kryesore e qeverisë time ishte që Irani të jap fund eksportit të terrorizmit, duke përmendur aktivitetet e Hezbollahut në Siri,
Dhe vitin e kaluar kemi parë përpjekjet e Iranit për akte terroriste në Paris dhe këtu në Shqipëri. Këto nuk janë akte të rastësishme. Këto janë vepra të organizuara nga qeveria e atij vendi dhe qeveria e Francës, Belgjikës, Gjermanisë dhe tani qeveria e Shqipërisë kanë treguar kuraje të konsiderueshme dhe secila prej tyre duhet admiruar. A ofrojë ndonjë zgjidhje kjo konferencë për Republikën Islamike? Well, I think nations differ. My view is that it is a triumph of hope over reality. Vendet kanë qëndrime të ndryshme. Pikpamja ime është se bëhet fjalë për triumfin e shpresës mbi realitetin kur pret 40 vjet që qeveria iraniane do të ndryshojë. Kjo qeveri po planifikonte të vendoste një bombë në Paris vitin e kaluar. Kishte terrorist në Gjermani dhe Belgjik, ka pasur aktivitete në Shtetet e Bashkuara. Do të vendoste një bombë në Tiranë. Ata nuk do të ndryshojnë. Përgjigja për Iranin është ndryshimi i regjimit. Unë isha atje së bashku me disa amerikanë të tjerë në përpjekje për ta ngritur këtë çështje dhe se ekzistojnë alternativa. Mullaut nuk janë alternativa e vetme për të udhëhequr Teheranin. Irani është një vend me kulturë të pasur, me një histori të gjatë dhe me shumë njerëz të talentuar, me universitete të shkëlqyera. Ekzistojnë alternativa si Këshilli Kombëtar i Rezistencës që unë e vlerësoj. Ajo përfaqëson mira iranian të diasporës që janë të aftë për drejtimin e Iranit, që përfaqëson mira të rinj që protestojnë në rrugët e Iranit, që përfaqëson komunitetin e biznesit, njerëz të diasporës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Europë dhe këtu në Shqipëri. Këta janë njerëz të talentuar që mund të qeverisin vendin në sistem demokratik, jo në një diktaturë teologjike. Not a theologic dictatorship. Zoti Torricelli, zëvendës presidenti Amerikan Mike Pence, nxiti Bashkimin Evropian që t'i jap fund marrëveshjes bërthamore me Iranin. A është e vërtetë se disa vende të Bashkimit Evropian po përpiqen të shkelin sanksionet amerikane ndaj Iranit? Well, there's been an unfortunate effort by some European countries to set up a trading mechanism that would evade American sanctions. Ka pasur një përpjekje fatkeqe nga disa vende të Bashkimit Evropian për të ngritur një mekanizëm tregtar që do të shmangte sanksionet amerikane, por deri tani me sa di unë, asnjë kompani e vetme, asnjë vend i vetëm nuk ka arritur që të bëjë biznes përmes tij. Mendoj se do të jetë ekstremisht e pamundur që kjo të ketë sukses. Sipas ligjit amerikan mbi sanksionet, këto janë zgjedhje me të cilat përballen vendet. Mund të bësh biznes me Iranin, një vend i falimentuar me borxhe masive dhe një ekonomi të lëkundur, me të ardhura per capita tepër të ulta, ose mund të bësh biznes me Shtetet e Bashkuara, një vend me një ekonomi prej 20 trilion dollarësh, me ekonominë më të madhe në botë. Cila kompani me mendje në vend do të zgjidhte Iranin? Dhe në veçanti, kur jo vetëm vepron kundër Amerikës, por po i vjen në ndihmë një vendi që është angazhuar në aktivitete terroriste në të gjithë botën. Zoti Torricelli, përse vendet evropiane nuk treguan shumë interes në këtë konferencë mbi lindjen e mesme? Well, there are European nations. Ekzistojnë disa vende europiane që besojnë ende se marrëveshja bërthamore mund të funksionojë dhe besojnë në fund të fundit se kjo është rruga më e mirë për të ndaluar Iranin që të posedojë armë bërthamore. Ata sigurisht kanë të drejtën e mendimit të tyre dhe këtë e besonte edhe administrata Obama. Presidenti Trump, edhe pse unë nuk jam këtu për të folur në emër të tij, mendoj se ai me të drejtë doli në përfundimin se kjo nuk do të kishte sukses. Pra edhe miqtë e ngushtë mund të kenë opinione të ndryshme. Nuk ka vende më të ngushta se Shtetet e Bashkuara, Franca, Britania e Madhe dhe Gjermania, nga ana kulturore, historike, politike, ekonomike, por kemi një pikpamje ndryshe. EU Foreign Policy Chief Federica Mogherini. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, nuk mori pjesë në këtë konferencë. A është kjo një tregues se SBA po humbet ndikimin në disa vende të Bashkimit Evropian? Kjo nuk është hera e parë që Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë opinione të ndryshme. Kjo ka ndodhur në luftën e Vietnamit, në luftën e fundit të Gjirit Persik. Gjithashtu kemi pasur opinione të ndryshme për luftën në Afganistan. Padyshim që kemi pasur qëndrime të ndryshme për luftën e ftohtë me ish Bashkimin Sovjetik, dhe kjo është pjesë e demokracisë. Edhe pse Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria janë aleate të ngushta, kjo nuk do të thotë se do të bijmë dakord mbi gjithçka. Ne nuk bijmë dakord në gjithçka me britanikët. Ne ndajmë një sistem të qeverisjes, një gjuhë, një kulturë dhe një histori, por vendet mund të mos bien dakord. Kjo është pjesë e demokracisë dhe unë mendoj se këtu nuk ka asnjë problem. Dhe si gjithmonë, Shqipëria ishte në krah të Shteteve të Bashkuara në këtë konferencë. Shqiptarët vazhdojnë të jenë aleatët më të ngushtë të Shteteve të Bashkuara në Ballkan, apo jo? By far. I think
It's remarkable and a source of great pride. Mendoj se është e mrekullueshme dhe burimi i madh krenarie. Fakti se sa të afërta janë bërë Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria. Ne kemi gjëra të përbashkëta, kemi shqetësimet e sigurisë. Shteti im i New Jersey është shumë krenar që kemi një popullsi kaq të madhe shqiptare. Ndoshta për kokë banori është më i madhi në Shtetet e Bashkuara. Shqiptarët janë një pjesë e rëndësishme e Shteteve të Bashkuara aktualisht, si nga ana kulturore ashtu edhe ekonomike. Jam shumë i gëzuar që kjo është duke ndodhur. Shqiptarët gjithashtu kanë mësuar leksionet e vështira këtu, ashtu siç po i mësojnë francezët se çfarë do të thotë Iran. Nervi dhe guximi për të vendosur një bombë, për të kryer një sulm terrorist në Tiranë apo Paris, edhe vendet e tjera do ta mësojnë. Other nations will learn. Albania expelled the Iranian diplomats on national security. Shqipëria do boj diplomatët iranianë në Tiranë për shkaqe të sigurisë kombëtare, padyshim që ky nuk është konsideruar një zhvillim pozitiv nga Irani dhe aleatët e saj. Si e shikon SBA këtë? Actually, I think it's a wonderful development. I mean, as Albania now, as part of the Western Military Alliance. Unë në fakt mendoj se është një zhvillim i mrekullueshëm. Shqipëria është pjesë e Aleancës Perëndimore Ushtarake, është pjesë e bllokut politik të kombeve perëndimore. Nëse nuk dëboni një diplomat i cili po planifikonte një sulm terrorist në kryeqytetin tuaj, atëherë kur do ta dëboni atë? Shqipëria nuk e bëri këtë e vetme. Unë e përgëzoj kurajen e gjermanëve, belgëve dhe francezëve për të arrestuar diplomatët iranianë. In arresting Albanian diplomats. Iranian diplomats. Iranian diplomats, I'm sorry. Iran celebrated its 40th Irani festoi 40 vjetorin e revolucionit islamik. Ku e shikoni të ardhmen e këtij vendi pas 10 vitesh? Well, I hope there's no 50th anniversary. I actually don't believe it's a sustainable situation. Shpresoj mos të ketë një përvjetor të 50. Unë në fakt mendoj se është një situatë e qëndrueshme. Gjatë jetës jam surprizuar gjithmonë nga fakti se sa shumë njerëzit mund të durojnë nga këto qeveri despotësh, por ata nuk do durojnë për gjithmonë. Imagjino ti jesh një iranian sot në varfëri, duke e ditur se nuk ka një të ardhme për fëmijët tuaj, në një vend ku mungojnë bazat e lirisë, apo nga turpi se vendi juaj tregohet me gisht në gjithë botën, nga turpi se vendi juaj përmendet për terrorizëm, nga mungesa për një jetë më të mirë. Njerëzit mund ta durojnë këtë për një farë kohe, ndoshta edhe një brez i tërë, por jo për gjithmonë. Është çështje kohe që populli iranian të dalë në rrugë për t'i dhënë fund diktaturës. But not forever. It's a matter of time before the Iranian people take to the streets and end the dictatorship. Dhe në fakt ata po protestojnë. Ata po protestojnë për te asaj që unë dhe ti shohim. Për shkak se mediat ndërkombëtare nuk mund të shkojnë në Iran, ne nuk arrim të shohim se çfarë ndodh çdo ditë atje. Njerëzit po marrin kontrollin e vendit të tyre hap pas hapi. So are the US sanctions? Apo funksionojnë sanksionet amerikane ndaj Iranit? Well, first I think Iran was an economic disaster before the sanctions. Së pari mendoj se Irani ka qenë një katastrofë ekonomike përpara sanksioneve. Këto sanksione vetëm sa pengojnë diktatorët që të përdorin burimet e tyre për të qëndruar në pushtet dhe për të shtypur popullin e tyre. Ekonomia ishte e dështuar, thjesht sepse nuk funksionon, por mendoj se sanksionet do të ndihmojnë për t'i dhënë fund. How do you see the future of Iran influencing other nations, our neighbors? Si e shikoni ndikimin e të ardhmet të Iranit mbi vendet fqinje në Lindjen e Mesme? Well, the reach of Iran, because they've been willing to use their oil resources at the cost of feeding their own people and developing their own country. Ata kanë qenë të gatshëm të përdorin burimet e tyre të naftës me koston e ushqyerjes së njerëzve të tyre dhe zhvillimin e vendit të tyre dhe kanë përdorur ndikimin e tyre në Siri, Liban apo në vendet e tjera të rajonit. Ata janë treguar të gatshëm të sakrifikojnë shumë për ta zgjeruar këtë ndikim dhe e kanë bërë këtë përmes terrorizmit dhe forcës ushtarake brutale. Kjo është një nga gjërat që u diskutua në Poloni dhe deri kur mund të tolerojmë në shekullin e 21. Kemi kombe që dërgojnë armë në vendet fqinje për të dominuar qeveritë fqinje. Kështu do të jetojmë në shekullin e 21? Is this how we're going to live in the 21st century? So what was the conclusion? Pra, cili ishte konkluzioni i konferencës së Varshavës? Well, of course, I'm not privy to everything that happened in the conference. Unë besoj se përfundoi me mirë kuptimin se kjo nuk është një situatë e tolerueshme dhe vetë fakti se vende të ndryshme mbiden së bashku, vende europiane, arabe, izraelitët në një dhomë, duke diskutuar të gjithë një problem të përbashkët. Ky është frenimi i Iranit. Kjo është një arritje në vetvete. The Israelis in one room. Yeah, Mr. Netanyahu was there, yes? Yes. You had Arab nations and the Israelis and Europeans, the Americans, in one room
all discussing a common problem. That is the containment of Iran. That's an achievement in itself. So there wasn't any concrete conclusion or... A u vendos për ndonjë hap konkret? Well, I think the United States had an opportunity to present its reason for... SBA pati mundësinë për të prezantuar arsyet e veta për embargon ekonomike, duke nxitur bashkëpunimin e të tjerëve. Pra mendoj se pati një mirëkuptim më të madh për arsyet tona mbi izolimin e atij vendi, edhe nëse nuk u tha ndjenja në rritje e Amerikës që regjimit duhet t'i jepet fund. Well, Mr. Torricelli, thank you for the interview. Zoti Torricelli, faleminderit për intervistën. Shikues nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëshimi javën tjetër, vijoni të na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook. Emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkëmirëpafshim.